Francesca Sadiknari, jam aktualisht menaxher i departamentit shërbimit ndaj klientit. Albert Gjoka, menaxher i platformës Bookinist. Alda Saraçi, pjesë e departamentit financës. Sabina Mosteqe. Elvin Zika, Olan Kosta, dizajnator në multimedia. Product manager. Magazinier. Menaxher marketingut. Valer Pinderi, administrator. Kur erdha në këtë kompani e para dhe kryesore nuk kishte gjetur këtë frymëpunë që është këtu, ku edhe pse ti nuk e ke për të detyrë të bësh diçka, ti e bën për të ndihmuar të tjetrin. Ajo që fara konstatova që në fillim është fakti që pjesa më e madhe janë të ri dhe kur punon me të ri, është gjithmonë më komod dhe ndihesh më mirë, ka më shumë energji, ka më shumë pozitivitet. Si fillim ishte e pamundur që të gjeja një person me eksperiencë në e-commerce. Dhe shumë shpejt hoqa dorë për të kërkuar njerëz me eksperiencë në e-commerce. Kështu që ajo që më bënte të shikoja te njerëzit ishin dëshira për të punuar dhe dëshira për të mësuar. Bëja dizajnerin dhe eksperimentova në gjithë projekte. Unë kam ardhur nga bankat e shkollës këtu. Puna që unë bëja aktualisht nuk lidhet fare me profesionin që unë kam dhe shkollën që kam mbaruar, por po mësoj gjëra që nuk do kisha mundësinë ti mësoja në asnjë vend tjetër. Kur erdha unë, ne po merrnim persona të rinj për shërbimin e klientit. Dhe po tani vazhdojmë në njëjtë gjë, vazhdojmë që të marrim sërish staf, gjë që tregon që ka më shumë punë dhe sigurisht që edhe ne po rritemi. Ne tregu ka nevojë për njerëz që krijojnë mundësitë. Është shumë e rëndësishme ta pëlqejë sfidën, ta pëlqejë vështirësinë në punë, ose më saktë vështirësinë në zgjidhjen e problemeve, jo në punë. Nëse ke ambicie, nëse ke një vizion të qartë për veten, nga ana profesionale, ku dëshiron të arrish, që ka qejf punoj, që ka ego për të punosur më shumë. Duhet të jetë shumë i hapur ndaj çdo njohurie të re dhe jo i ngurtë në ato që di të bëj dhe në ato që do të bëj. Transparenca ka qenë gjëja më e rëndësishme që unë kam ofruar punojnësve. Jemi gjithmonë të lirë për të dhënë mendimin apo sugjerimin tonë për një zgjidhje. Kam krijuar një grup shumë miqësor brenda në kompani. Gjëja më e bukur e kësaj punës time që bëj unë është që gruzohem në mëngjes, nuk vim me stres në punë. Përshtypja ime ka qenë gjithmonë që kompania Netrade është një kompani inovatore dhe edhe pas 2 viteve të punës mendoj që kjo kompani është kompania më inovatore në tregun e supermarketit shqiptar. Shumica e gjërave që janë bërë këtu kanë qenë bërë për herë të parë në Shqipëri. Ja, i kanë qenë risi dhe shiheshin gjithmonë si gjëra të pamundura. Mendoj që ka sjell kulturën e të blerit nëpërmjet internetit. Plotëson të gjithë atë puzzle-in e bizneseve që mund të ishte, do me ishte një gjë e munguar. Qësa e regjistruam kompaninë, në asnjë moment nuk kemi menduar të bëjmë diçka të vogël. Vizioni ka qenë gjithmonë i njëjt, një ndër kompanitë më të rëndësishme të shitjeve me pakicë në Shqipëri dhe më e madhja shitjeve online në Shqipëri.